Megjithatë një tjetër aktor pjesë e këtij filmi, Alexander Grami është tani këtu me mua. Dua të përshkruash pak me 2-3 fjalë se cila ishte përvoja jote. E di që ke një rol të vogël, megjithatë përkushtimi është i madh dhe i plot në çdo rast për çdo aktor, siç duhet ndodhi dhe siç ndodh gjithmonë me Sandri. Po, siç e the nga Kesa, ishte e personazhi tim ishte i vogël, pra ishte episodik, por puna është gjithmonë shumë e madhe, sepse jemi gjithë halka që në fund bashkohemi dhe bëjmë këtë film të bukur që shpresojmë sot të kënaqim gjithë. Ti e ke parë pjesën tënde, e di që është mbajtur sekret, shumë pak vetë e kanë parë filmin vetëm se thua ai grushti i ngushtë i njerëzve që kanë punuar me të, por as aktorët kryesor nuk e kanë parë. Un kam parë vetëm foto. S'kam parë gjë tjetër, sot do ta shoh edhe unë. Shumë mirë, kështu që Aleksander, ne të urojmë suksese, urime dhe shumë faleminderit për sonte. Aleksander Grami, pjesë e në kuadër të dashurisë. Ky është filmi i parë i Top Channel, po dëgjonim disa fakte lidhur me këtë film ditën e djeshme ndërsa flisim këtu përpara tapetit kuq dhe marrim vesh që filmi është shumë impenjativ, jo vetëm është xhiruar brenda dhe jashtë vendit, por gjithashtu mbi 300 figurantë kanë qenë pjesë e këtij filmi, në një rast 100 oficer policie.